por edhe sikur, po presupozoj, sikur të jetë i tillë, ti nuk mund shkosh në një realitet duke asgjësu vete. Nëse një dëshiron të bëhesh pjesë e një realiteti, në këtë rast Bashkimi Evropian, ti bëhesh pjesë sepse e din që ti pasurohesh prej këtij realitet, po edhe e pasuron. Në fakt, nëse i referohen a Kushtetutës së Bashkimit Evropian, të themeluar nga De Gasperi, Schuman, edhe Adenauer, e din që brenda Bashkimit Evropian, tiparet specifike të popujve që marrin pjesë brenda Bashkimit Evropian shikohen si pasuri dhe forcia e Unionit. E ke shumë qartë të shkruar në takimet e tyre që kanë bërë për themelimin e Bashkimit Evropian. Prandaj neve jam i bindur që mund ta pasurojmë Bashkimin Evropian, jo duke aplikuar këto ligje, se tash nuk duhet edhe të përdor ndonjë fjalë që nuk duhet, por këto ligje të cilat janë shkatrimtare dhe katastrofike, gjoja sepse duhet përshtatet me to. Europa është shumë më e madhe se këto ligjet, Europa është shumë më perëndimore, më jashtëzakonshme se këto ligjet të cilat janë një import nuk e di, nga vende edhe nga agenda të cilat synojnë vetëm shkatrimin synojnë thellë skllavërimin e njerëzit. Ç'e skllavërimi? Po dëgjoj, nëse i referohen të gjitha tendencave që kanë komuniteti LGBT, që plus nuk e di. Po gjithë e gjithë diskursit ty edhe në për debate publike që kemi ballë në për studio, do të thotë nuk ka një mënyrë, nuk ka një realitet më të dhunshëm se sa mënyra se si imponohen ato. Janë realisht të dhunshëm dhe ta shikosh imponohen në një mënyrë totalitare. Do të thotë ose duhet të jetë kështu, ose nuk pranohet diversiteti. Ndërkohë që këto advokojnë diversitetin, ndërkohë që ato na akuzojnë neve që nuk pranojmë diversitetin. Neve që jemi shumë qartë, asnjëherë nuk kemi bërë thirrje as për masakrimin e homoseksualëve, diskriminimin, as për diskriminimin, për kundërzit, për mbështetjen edhe pranimin e tyre. Por ajo që duhet të jemi të qartë është sepse nuk mund të funksionojë në mënyrë të njëjtë. Një burrë dhe një grua që rrisin një prind, që janë të aftë edhe ta sjellin në jetë biologjikisht nga një burrë me burrë apo grua me grua, të cilët dëshirojnë edhe të adoptojnë. Pra, në këtë rast, çfarë duke bë? Duke I muhu fëmis amësin ose atësin e vërtet, do të thotë ti du I marrë lirin që ai fëmijë të rritet ashtu siç e don natyra, siç e don Zoti nëse themin nga pikpamja fetare, apo siç është normale. Dhe duke I marrë lirin, ti je duke fut në një skllavëri, sepse duke u rrit ose pa praninë e njërit prind, ose pa praninë e prindit tjetër, do të thotë të arritesh sklav, ti mohosh ato drejta natyrore, themelore, biologjike. Prandaj kjo është një skllavëri. Kalaja, një koment fundit. Flavio, ajo që më shqetëson fillimisht është relativizimi I çështjes. Në fillim kur e kalun ligjin tha se s'ka problem se na e kërkon Bashkimi Evropian, se nuk do ndodh ndonjë gjë, domethënë thjesht ta kalojmë aty dhe të ngelem në kalendat greke. Jo zotëri. Këtu kemi të bëjmë me një agjendë që vjen nga jashtë brenda, ne e dim shumë mirë atë çfarë po bën e majta në të gjithë botën dhe kam për fjalën e majta ideologjike se si duan ta shkatrojnë individin edhe familjen edhe çfarë planesh kanë ata në raport edhe me besimin në Zot. Fillimisht na thanë gjithashtu që nuk do ketë asnjë lloj pasoje se e ka Bashkimi Evropian. Vetëm 2 vendet Bashkimit Evropian e kanë këtë dhe nuk është kusht. Ne kemi përgënjeshtruar disa herë sepse kemi pyetur edhe qeveri tjera në Bashkimin Evropian, edhe shtete shumë relevante, të cilat kanë një koeficient shumë të lartë demokracie, nuk e kanë këtë lloj ligji. Gjykata franceze e shfuqizoi, gjykata e supreme e Shtetet Bashkuara të Amerikës e shfuqizoi. Dua t'ju them gjithashtu të relativizimi, vim tani tek ky momenti që shiko, ne ta bëjmë ligjin që të shkojnë njerëzit në spital, se s'ka përshku asnjë shqiptar në spital, nuk ka asnjë lloj kuptimi. Shiko, kjo është një teori shumë e rrezikshme. Kur bëhet fjalë për çështje që nuk pranohen nga shoqëria, gjithmonë këta luajnë me kartën e relativizimit që ta lejmë aty ligjin se nuk ka ndonjë problem. Atëherë në rast se është kështu, siç mendojmë ta, unë do I bëja thirrje për shembull familjes kryeministrit që vullnetarisht mund ta çojë djalin e vet në spital për të bërë këtë terapinë që këta e quajnë hormonale. Ministri I Shëndetësisë, ministra kush është tani, mund çojë edhe ajo fëmijët e vet. Zëvendësministri I Shëndetësisë që e ka firmos dhe do jetë firma më turpit që ka ndodhur në historinë e Republikës së Shqipërisë. 77 deputetët që firmosën pro dhe votuan pro këtij ligji, mund t'i çojmë vullnetarisht fëmijët në spital për të kuptuar se sa bukur dhe sa mirë është kjo lloj terapie për të ndryshuar gjinin. Pra, na e tregojnë ata që kanë qenë pro,
ta fillojmë me fëmijët e atyre, pastaj t'i bëjmë thirrje edhe shqiptarëve të tjerë. Në rast se nuk nis kështu, nuk është e sinqert kjo thirrje, se sa të lumtur jemi neve me këtë ligj. Dakor, faleminderit shumë Aulon Kalaja, faleminderit Dom Mark Pashka për kohën edhe për qëndrimet tuaja.